A, tani duhet të zgjohem. Por në fillim do të marr telefonin dhe do të kontrolloj Instagramin. Një ditë e bukur na pret. Do të vesh çorapet e mia me zemra dhe voilà. Do të rregulloj pak krevatin. Do bëjmë pak si vajzë shëmbëllore. Si që shikoni, po e rregulloj. Jo ndonjë kuti shkretëse, por sa për të thënë. Dhe ta-dam! Unë vendos gjithmonë një rreth për para se të laj fytyrën dhe tani po laj duart. Një proces pak i gjatë, më shumë se 20 sekonda. Okej, tani po marr furçën e dhëmbëve dhe do të laj pak dhëmbët. Siç po e shikoni, tra la la. Okej, unë kështu bëj gjithmonë kur laj dhëmbët, kërcej pak. Një kësh haruja që vjen kudo ku vete unë. Tani do të laj pak fytyrën. Nuk është se përdor në një produkt shumë të veçantë, sepse as krem nuk përdor, thjesht ujë e sapun. Ah, po, dua të them që unë gjithmonë në darkë i kap lokët dy gërsheta për t'i patur pak me ëndë në mëngjes, ose mund t'i kap edhe topuz për të krijuar pak ëndet natyrale. Siç e shikoni, gjithashtu, pi edhe një gotë ujë çdo mëngjes. Këtë nuk e di ku e kam lexuar, por e bëj gjithmonë. Okej, do të bëjmë gati mëngjesin. Dhe ky është frigoriferi jon. Shumë barishte. Okej. Po marr vezë dhe avokado. Po bëj se ka pukon dhe e shë po shku që vezë në ka. Si që keni kuptuar, po bëjmë një tost me avokado dhe vezë. Ja, ky është mëngjesi, një mëngjes i shëndetshëm. Buk me Nutella, me reçel dhe një banane për mua. Tarala! Përfundoi. Tani po mbledh pjatat. Okej, këtë proces e urrej dhe larjen e enëve që kështu nuk po e tregoj. Dhe ja vajza, koha për pak aktivitete. Okej, kam dhe streqet këtu që po i hedh dhe do i vesh. Voila, po zgjedh një video ku ka disa ushtrime të thjeshta joge. Po kap flokët si për fillim. Ajo vajzë më duket se do nisi vërtet. Ajo vajzë po nis vërtet stërvitjen e saj. Okej, ajo vajzë do ja dali. Si dhe shikoni në video, po bëj disa vështrime të thjeshta. Por në fakt nuk ishin aq të thjeshta tani që po mendohen. Uloda të them të drejtë. Ja, ky nuk e di që ushtrimi ishte, por ishte ushtrimi që unë të rrisi kur. Se për e dalë shumë. Jo, më duke të s'për e dalë. Jo, tani jo. Kjo gjë skandaloze. Mendoja se po i bëja shumë mirë, si një flutur, por jo. Nuk ishte ashtu. Dhe ersi që po mundohet të më shpjegoj. Dhe ja haruja duke ngrën kram ti. Haru! Është koha për të dopsuar tani. Dhe haruja po merë gjithë më të. Po, vëmendja ime. Këtu vëmendjen. Këtu njerëz. O, dora ime u lodhë, për shkreta dorë. Skandal në ushtrim me sërbitje joga, tim që është që ishte kjo? Joga. Okej. Edhe... Këto janë ato që bëj unë, da. Këto janë ato që ka njësër e ersi që një jam ka njësë dhe në bënë si kur qëpar ka njësër. Por njërës unë ju përshëlloj që të shikone në Youtube për këta gjë jo të ndiqë një këshilla dhe mija se si i bëj unë, dhe të se është një skandal, si që e patë vetë.
Prandaj nuk doa komente poshtë. Ju po doni komentoni, po rea nuk i bëre mirë ushtrimet. E di që nuk i bëra mirë, sepse s'di ti bëj. Por ne do e lëm vajzën e huaj që të bëjmë ushtrimet, kurse ne ndoshta do bëjmë ndonjë gjë tjetër. Vajza, kjo ishte rutina ime e mëngjesit, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Kjo është një rutinë që gjitha vajzat e kanë, besoj, asgjë në një gjë e çuditshme që unë bëj. Kjo është thjesht zgjimi i mëngjesit. Ndoshta ka edhe më keq, sepse në fakt të themi të drejtën, të vetëm të drejtën, ky shtrati këtu i bukur që sjella unë nuk është imi, sepse jam flenë në divan, flenë në kuzhinë, por nuk doja ta nxjerrja këtë gjë në video, për të dukur një video pak më me cilësi më të lartë ndoshta, jo do të rëmbënit, të trembëshit në divanin im, dhe prandaj gjolla këtë pjesën këtu për ta dini. Ndonjëherë për të bërë video, foto, ndonjëherë nuk është kaq e vërtet, po thjesht nëse unë do kisha një krevat, këtë ishte zgjidhja im. Se po ta, dhe me njëjta gjë është edhe te kuzhina, thjesht ka hapësirë të vogël dhe nuk zgjella të bëj video aty. Kurse çdo proces tjetër ose ndonjëherë harroj të laj dhëmbët. Vera shaka, se i laj dhe embët, pak të njëherë në ditë, në darkë edhe ndoshta haroj, por kjo është rutina ime. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer, në qoftë unë ju pëlqej ju, bëni like videos që unë të kem më shumë kurajo, shtys, që të bëj video të tjera për ju, sepse në fakt do kemi video të reja dhe prandaj dua sa më shumë aktivitet nga ana juaj. Mos harroni në qoftë ju pëlqen video, koment, subscribe dhe më ndiqni në Instagram. Në qoftë më keni qef. Ose në qoftë më keni qef. Okej. Mirë fafshë. Ciao. Erdha prapë te kompjuteri sepse do të editoj videon që bëra gati tani, rutina ime në mëngjes. Edhe shpresoj që të jetë sot në darë gati apo nesër në mëngjes sepse erë si në orën 19 fillon puna dhe laptopi do të jetë i zakt, prandaj, por do ta kemi së shpejti sepse është gati. Dhe pasi të mbaroj editimin e videos, do të lexoj librin Alkimisë që akoma s'e kam mbaruar. Unë kam bërë dhe një video se si të vrasim kohën në karantinë, prandaj mund të jeni edhe një syesa videos. Kështu mirëpafshim dhe shihemi në videot e tjera. Ciao.